Sigurisht, të jam në minus 3 mdjetë edhe jam gati për të shkuar për stërbikje. Ok, minus 3 mdjetë, kjo nuk është një temperatur shqiptare, e sot me besoj? Ö, është një, jo, jemi në Itali, unë <laughs> banoj në fakt në kufi me Zvistrën, mrapa okay. këtyre maleve në kratë të mia është Zvicra. Okej. Okay. Kështu që jemi pikërisht në zemrën e Alpeve. E qartë, atë të kërkojmë ndjes për vonesën e kësaj interviste se po qëndron në minus -13 gradë Rionë. Megjithatë, kam përshtypjen e parë jam mësuar, e dyta ke ndërmend vazhdosh kështu për gjatë gjithë ditë dimri apo jo? Po sigurisht, sigurisht është është, është gjithmonë bukur, më mirë kur thonë në toftot të trupi konservohet pak më mirë. <laughs> <Të> kjo. <laughs> trupi nuk, nuk është koda, i gjallë ai trupi që konservohet më mirë në toft. Erjon, <laughs> më jeta, më trego pak, kjo është një sipermarje e Federatës Shqiptare të skive, po kam vështirësinë investimi yt personal duhet të jetë jashtëzakonisht i madh, do të kemi më në fund një kampionat ndërkombëtar skish në vendin tonë. Ai kemi pista gati? ë <laughs> Të shti, në këto përmasa që kërkon në Federatë Ndërkomtarës Kive, jemi akoma te për largë për, për të mbajtur një kampionat të ndërkomtarë në teritorin shqiptarë. Investimi, investimi ka që në totalisht i Federatës, unë mund të kem limuar me disa këshira, por sigurisht që falë iniciativës të presidentit Elvis Toqi, edhe punën e madhe që kanë bërë gjithë si si federatë mm -hmm. që kemi arritur më në fund të bëjmë një për herë të parë në histori një kampionat uh, kombëtar, por që të jetë uh, e organizuar, me me përmasat uh, të federatës ndërkombëtare, sepse kampionati kombëtar ka pas në Shqipëri, mm -hmm. në territorin shqiptar, normal që nuk nuk ishin në uh, standardet uh, të federatës ndërkombëtare së skive. Federata e skive në fakt dhe skiatorët shqiptarë ngjajnë pak me diasporën e rilindasve vetan të shekullit të kaluar, ishin të gjithë jashtë dhe vazhdonin kontribuonin për flamurin kuqezi, ka qenë kam përshtypjen e njëjti rrugtim edhe me ty, por në datë 18 dhe 21 dhjetor do të jesh në Shqipëri apo jo? Uh, jo, data të të mëdhjet me njëse një do mbajt kampionati në teritor italian. Ah, po, është gjithë mund kampionat, është kampionat shqiptar, por do bëhen në pista, do bëhet dja shtetit, sepse këto vëndet si puna e Shqipëris që nuk kanë pista në standartet ndërkomtare, kanë mundësi të bëjnë kampionatet të tyre edhe jashtetit, jashtë teritorit të shtetin e Kështu që neve e zjodhëm Italin, është një vënd shumë shumë i bukur, Kron që është në mes të Dolomiteve, e, në kufi me Austrin, edhe aty është një vënd e, një pralor, shumë i bukur, Uh, kështu që aty do mbahet uh, kampionati kombëtar që do jetë me datë 18 uh, dhe 19, uh -huh. kurse me datë 20 dhe 21 do mbahet uh, kampionati i vendeve të vogla që quhen SES Cup. Ato ku neve morëm pjesë vjet në Koracinë uh -huh. dhe që arritëm në në vendin e dytë si ekip